Продавачите на женскиот пазар во Тетово добиле известување од муфтиството на Тетово дека во рок од една недела треба да го напуштат овој простор. Ова ги револтирало, бидејќи велат дека веќе 30 години продаваат тука и со оваа работа ги издржуваат своите семејства. Покрај тоа, дадениот рок е многу краток, бидејќи имат инвестирано во робата што ја продаваат, а сега таа ќе им остане непродадена. Барат од муфтиството да најде решение или да им се одреди друга локација. Kërkojmë pi bashkies fesë islame urgjentisht në kanë ardhur si ndarshëm. Dje në kanë prunë çet letër. Nesrit minjar javën gjivin të lirojmë tregun e grave. A unë ati jam të punu familje mbaj që 30 vjetë. Më pak kom bo pages 18.000 euro veç une. Kom pagujt 50 euro mujare, 4 ditë kom punu aty, edhe dhe. Unë pajtojmë sa është e bashkësisë fesë islame. Ama shteti si shtet që është, tep një ofertë, 2 muj, 3 muj, edhe të më gjeni vend tjetër ku të shkoj të punoj. Nuk dim dhe një qytet dhe një vend botës ku s'ka pazar. Dhe me automatizëm shumica e personave në atë pazar kanë investu pare në madhë. Kanë letër ose të ishim e tesha, materiale, edhe sot t'i vish për javën tjetër do të mshelish, është absurde pa. Nëse në shumicën e objekteve që i kemi në shtëpiat, aty janë gjitha me dyqane. Ato punojnë sa do kudo pak. Dhe tash me një kohë vjen dikush e thot tash mbyllet kjo, çfarë do bëhet me strukturën e atij në shtëpi? Kush di paguaj? Kush? Qytet ka 3 grash, i vetmi qytet Djesa Tetova. Ato shtëpiat shkojnë në rreth dyqanit të rreth pazarit, ato për shkak të pazarit punojnë edhe dyqanet. Këtë faktikisht me një plumë vrasin 2 vete. Тетовскиот муфтија Селвер Джемаили по средбата со продавачите изјави дека тие ќе имаат време до август наредната година да го користат просторот. Sot në bashkëbizetim me pronarët e tezkave, morëm vesh që për një afat kohor derisa të bëjnë shitjen e mallit që kanë, do të thonë deri në fund të 8 muaj, ata të cilët kanë tezga funksionale do të funksionojnë, do të shfrytëzojnë, ndërsa pjesën tjetër të tezgave të cilët janë jashtë funksionit, mendojmë t'i largojmë për aty që të lirohet vendi për ndonjë veprimtari tjetër, parking apo diçka tjetër, varësisht prej nevojës që e kërkon vendi edhe koha. Секој четврток во Тетово е пазарен ден. На така наречениот женски пазар доаѓаат продавачи од цела Македонија. Но покрај на пазарот, продавачите продаваат и по улиците и тротоарите. Ова често ја отвара дебатата дали треба или не треба да се дозволи уличната продажба.